Djathi i dhisë, si pas të dhënave, është i pasur me vlera ushqyese të cilat forcojnë metabolizmin. Vitet e fundit, djathi i dhisë është vlerësuar nga dietologët, pikërisht për faktin që përmban më pak yndyrë në krahasim me llojet e tjera. Gjithashtu, djathi i dhisë pranohet dhe tolerohet nga organizmi i personave që janë alergjik ndaj laktozës. Ai ka më shumë vlera ushqyese dhe të mban të ngopur më gjatë. Në krahasim me qumshtin e pasterizuar, qumshti i dhisë përmban dy fishin e sasisë së hekurit, ndërsa nëse krahason kalciumin dhe mineralet, qumshti i dhisë sigurisht që i kalon parametrat. Nëse keni probleme me tretjen, qumshti i dhisë është më i lehtë për sistemin tretës. Proteinat dhe yndyrnat që gjenden tek qumshti i dhisë kanë një strukturë molekulare më të thjeshtë për ta shpërbërë nga stomaku. Djathi i dhisë, kur është i freskët, prodhohet nga mpiksja e qumshtit natyral, pa shtesë të mullëzës. Gjatë këtij procesi, laktoza kthehet në acid laktik përmes fermentimit, duke i dhënë produktit një strukturë që shpërbohet lehtë nga organizmi.